dhe erdhën lart. Bum, me para mezi e gjetën. 25 vet me armatim luftarak. Gjell, unë kisha i celular në dorë këte, që kishin e gjithë valet edhe i cigare. Quna që keni bomë, se o më rambo unë që vini 25, dy mjaftoshit, i kam i gazet e vetë, se vërtet, unë nuk jam i dhunshë. Unë uniformën me dorë nuk e prekse, pse unë rotullojt i matë në varë. I matë ka qenë uniformë. Dhe unë për uniformën la respektoj, sepse në fund fare uniformën është shtetit tim. Mos e vis, sol visu. Nxorëm pra nga teli, thash s'ka nevojë thash se unë s'jam ai dut biçikleta sikim me vrapit. Jo, tha kemi urdhër, se nuk u sollën keq, u sollën goxha mirë. Dhe ishin na fale, mos u mërzite, çat i bëjmë ne. Se unë këtë thash ç'a po bëni më çuna, e kuptoni ç'a po bëni? Po çat i bëjmë ne pa ne. Nis. Dhe u dakë muhabet që kur ishim filloi i gra ajo. Bam, dhe ndihen goditje e fadromës. Edhe unë që i them, thuaj fadromës ndaloj se ka njerëz brenda. Ky komandant, atyre të vdesin tha. Po edhe ti këtu mreni tha. Aty kuptoj. Po, kujtë shpejt. A kujtë dhe mi që ishte polica, një biti që a i tishte qelik, bite godina e zita e të i kishin prapë. Do vdesin të ti, mos e njerije.